Në fjalën para kandidatëve të rishë aspirojnë për deputet, Edi Rama ka shmangur komentet për arrestimin e Ilir Metës. Listën e Partisë Socialiste do të jenë 140 plus edhe një numër tjetër mbi që i përket pjesës së mbyllur të listës, pra në totalin e vetë skuadra është më pak se sa 200. Megjithatë, vlerësoi respektimin e drejtësisë së re. Duart e pastra bëjnë një punë caktuar, duart e pista bëjnë një tjetër. Duart e afta bëjnë një punë caktuar, duart e paafta bëjnë një tjetër. Duart e treguara bëjnë një gjë, duart e fshehura bëjnë një tjetër. Theksoj se angazhimi në politikë është kontribut për vendin, por edhe nëse ngjitet shpejt, mund të bie shpejt. Në politikë ka njerëz që bëjnë sukses përkohshëm, po pastaj bien se nuk qëndrojnë drejt. Hapjen e kapitullëve për NBE e konsideroj si përfundim të tranzicionit. Tranzicioni në Shqipëri ka mbaruar. Shqipëria sot është në tryezë ulur duke negociuar antarësinë në Bashkimin Evropian. Në selinë e PS-s diskutimi me kandidatët për të qenë në listën për deputet ia la vendin mbledhjes së kryesisë, aty ku analizohen të dhënat në prag të zgjedhjeve parlamentare.